Analiza 8 mujore Bashkisë së Vlorës do të jetë një ndër pikat kryesore të mbledhjes së Këshillit Bashkiak të ditës së njëjtë. Në Komisionin Ekonomik, drejtori i financave në Bashkinë e Vlorës Taulla Zanaj gjatë kësaj të mërkure ka bërë një analizë të përmbledhur të 8 mujorit të këtij viti, që nga ta ardhurat e deri tek shpenzimet. Zanaj ka folur për të ardhurat nga taksat, tarifat e të tjerë, por edhe për shpenzimet. Analiza 8 mujore paraqitet sipas udhëzimit Ministrisë Financave me burimet e financimit që ka pat në dispozicion bashkia, të cilat janë të ardhurat e veta, grantet e kushtuzuara, grantet specifike dhe buxheti kushtuzuar. Pjesa e parë, pjesa e të ardhurave, është e paraqitur në material, sipas evidencës marrë nga dega e thesarit. Për 8 mujorin janë realizuar 499.491 lek, ose 94% duke krahasuar me 8 mujorin e vitit të mbarshëm dhe 94%. Dhe duke e krahasuar me planin vjetor, realizimi është rreth 39%. Të ardhurat janë të ndara sipas mënyrës dhe funksionimit të vendosur nga Këshilli dhe nga vendimet dhe Këshillit Ministrave, të ardhurat nga taksat vendore, të ardhurat nga tarifat vendore dhe të ardhurat tjera. Të ardhurat nga taksat vendore sipas mënyrës së organizimit janë të ardhurat që arktohen nga vetë bashkia, nga agjentët tatimor dhe nga institucione të varëse. Realizimi tyre tek taksat vendore, duke krahasuar me 8 mujorin e vitit kaluar, është rreth 90-95%, duke krahasuar taks për taks, ato paraqiten në tabelë, gjithashtu dhe të ardhurat nga tarifat vendore dhe të ardhurat tjera. Granti pastaj është i planifikuar dhe i ndarë në çdo 4 mujor. Realizimi i tij është bërë sipas vendimit të Këshillit të Bashkisë. Ngelet shumë punë tek disa nga taksa dhe kryesisht taksa bujqësore që vazhdon në vite, realizimi i saj nuk është se është i kënaqshëm. Taksa e ndikimit në infrastrukturë që vazhdojnë planifikohet dhe kërkesat janë të ulta, nërsa taksat e tjera kalojnë mbi nivelin, do të thënë, e realizimit të viteve të mbarshme. Vlen për theksuar që taksa e pasurisë, duke krahasuar me 8 mujorin e vitit kaluar, ka shkuar në 125% gjithmonë me planin. Tarifa e pastrimit është realizuar në masën 100%, duke krahasuar me 8 mujorin e mbarshëm. Dhe taksat e tjera në përqindje janë të kënaqshme, por në pesh specifike zënë një vlerë të vogël. Pra, taksën më të madhe ka administratës, e ka taksa e pasurisë dhe tarifa e pastrimit. Zanaj është ndalur tek investimet që po realizohen në Vlorë. Sipas tij, deri në fund të vitit ato do të duhet të realizohen. Plani i vendosur për investimet në fillim të vitit me vendim të Këshillit Bashkisë, në pasqyrë janë të paraqitura kontratat e lidhura dhe zbatimi i tyre. Jemi duke vazhduar realizimin e tyre deri në fund vitit. Themi që investimet e prokurora do të realizojmë dhe do të vazhdojmë si pas planit e curim. Drejtori i financave në Bashkinë e Vlorës është ndalur edhe tek taksa e pronës, ndërsa në mbledhjen e sejnë të Këshillit Bashkiak do t'jepet një informacion më i detajuar. Plani u artuar në fillim të vitit, janë bërë dhe formularët për katës, dhe në djenin time është që ne kemi edhe prokuruar një kompani të cilën do të jetë në IT të gjitha të dhënat dhe formularët i kanë marë rajonet, po
nuk është se kanë filluar, domethënë, po, nuk është se kanë filluar ende për regjistrimin e tyre. Janë disa projekt vendime që do t'i paraqiten Këshillit Bashkiak në mbledhjen e ditës së enjte, të cilat do të kërkojnë diskutimin dhe miratimin e këshilltarëve.